kompeticione të ndryshme të bukurisë, në gara të bukurisë dhe vjen për të na treguar diçka për te, kësaj Frontina Gashi. Ishte erdhe dashur. Si jemi së gjeta. Shumë e veçantë. Unë të prita në kurur, po akoma më bukur. Sa era, halo më mirë. Ka xhakete jo veç e bukur, po me shumë rëndësi për gjithë popullin shqiptar. Hajde të lutem u bashko te sekondi këtu edhe të flasim më gjerësisht. Ne me këtë veshje, me këtë gjaket frenarie, të quajmë këtu. Këtë gjaket këmë vendosë sot me veshë se u fol e u stërfol shumë për svilatën që këmë dalë me gjaketën u që kësë. Kom pa shumë komente që kanë thonë Frontina ka dalë në svilatë me gjaketën u që kësë për vëmendje, po nuk e kom kuptu pëse për vëmendje, se Frontina nuk është sëtë, asë nuk ka dalë dje. Unë prej vitën 2020 që jam konë mes Kosova, vitën 2020 mes Shqipëria e Merad, jam televizion, kështë që nuk më ka vyjë vëmendje. Po, se duhet jetë për vëmendje historia e vendit tonë, ose simbolet tona. Fix. Edhe e bëj nën stop të nkonë, edhe prapë gëmë e veshë, do me thonë... Kujt i bëhet zemra mësë shumë t'i malë kur të shemë e këtë gjaket? Me ma mërmenja që ke shqiptarve, po babit. Babit mësë shumë t'i. Cili ka qenë reagimi ti i parë kur t'ka pa me të? Reagimin mas pare kam pas kër i këmë thyrë në telefon për mi o thonë që këmë vendos me vesh gjaketën e babit për svilat edhe që këmë thonë njës ma një veshjen për Shqipëri se anej isha të banu 3 muaj edhe e di që veç për mes telefonit e këmë vrej që ju ka po shumë zemra mal edhe ju ka do kë shumë normal ide e mirë e veçantë. E pas taj edhe kur u dalë svilata, se në e di që... Edhe pëse do me thonë si më kona të si kumë papo, e di që janë i shumë mira dhe krenar. Kur po fletë për babin, duke qarë që fletë edhe me një emocion të shtuar, mund tjetë kjo për vitet e gjata munges fizike e në jetën tënde. E keni diskutu ndo njëherë me njëni tjetërin në gjitha ato vite të humbura, ose për mes bisedave ta keni mundësin që ti tregoshti se si ka qeni jeta jote këto vite, ose sa shumë ke dashti që me e pas ofër në momentet saktuara? Po, që ashtu është gjithë kom folë për babin me një emocion ma ndryshe, se normal që e tha dhe vetë mungesa edhe... Kemi diskutu, tash që një vete gjysë ma veç në stop mundohemi të nkohen me mbush atë mungesën që këna pas të nkohen me nejtë bashkë, si do mos në festat, që janë me zavënsu që sa vite edhe si që do ditë lindje, si gjithë shka se marë, tash kemi festu të nkonë edhe ditë lindjet me shoqni, tash nën stop këtë vetë mo krejtë fëmija me familje. Jemi do me thonë shumë ma ofër ma të bashkumë se kërë, të mënu gjdo moment me gjdo sekund me pas po bashkë ofër. Frontina, sa të kanë ndryshu në tip, në karakter, momenti kur ke marrë titullin mes edhe kur ju ke futë kësaj botës së bukurisë edhe të qenurit shumë ma prezent në për media, në për spektaklet ndryshme? Normal që ndjen është shumë e veçanë se e kom dashtë këtë titull gjithmonë prej vogël kur jam konë e kom pas andër mu bo mes. Ashtë në përshpe të i bo sfilatat e të urdhu me shtikla.